A do të bëni ende plazh, sinoptikanët zbulojnë çfarë pritet të ndodh me motin në fundjavë. Kjo fundjavë do të jetë në dominimin e kthjellimeve dhe temperaturave të larta, lajmin e kanë bërë me dije meteorologët a Meteoalp. Dita e sotme pritet të jetë në ndikimin dhe mizotrimin e vranësirave të shpeshta, pasi pritet që në orët e mesditës dhe pas ditës të kemi zhvillimet përkohshme të vranësirave duke gjeneruar rreshje të pakta shiu përgjatë shtrirjes lindore dhe po ashtu në zonat qendrore pritet që të ketë momente të pakta me pika shiu. Nuk është për të shqetësuar pasi pritet që fundjava të sjellë përmirësim të dukshëm të kushteve të motit, duke bërë që intervalet e gjata me kthjellime të jenë mbizotruese gjatë ditës së shtunë dhe të diel. Pas ditës sjellin kalime të pakta të vranësirave, por nuk priten rreshje. Temperaturat e ajrit në maksimumet e tyre do të jenë në rang territori në 30 gradë Celsius. Temperaturat e ajrit do të mbeten të larta për gjatë ditës së sotme, po ashtu edhe gjatë fundjavës, duke bërë që maksimumet në rang territori të jenë 30 gradë Celsius. Në orët e para të mëngjesit, minimumet pritet të regjistrohen në zonat malore 10 gradë Celsius, ndërsa në ulëtësirën perëndimore do të jenë 15 deri në 18 gradë Celsius. Kjo fundjavë do të jetë në ndominimin e kthjellimeve dhe temperaturave të larta.